që nga viti 2000 dhe deri më 2021 në Kosovë ka ndodhur 1406 vrasje ku vetëm 961 prej tyre u dihet autori kurse 425 vrasje ende nuk janë zbardhur. Kështu u tha sot nga Instituti Kosovar për Drejtësi në kuadër të raportit Trajtimi i vrasjeve në Kosovë, politika e ndjekjes dhe gjykimit në rastet e vrasjeve bazuar në të dhënat e policisë së Kosovës, që nga viti 2000 e deri në janar të vitit 2021 kanë ndodhur gjithsej 1406 vrasje, 961 prej të cilave u dit autorin ndërsa 445 vrasje janë të pazbardhura. Si pas këtyre të dhënave, rrëdhë gjdo e treta vrasje që kanë ndodhur nga viti 2000 në Kosovë nuk është zbardhur. Instituti Kosovar për drejtësi në kuadër të raportit Trajtimi i vrasjeve në Kosovë, politika e ndjekjes dhe gjykimit në rastet e vrasjeve, ka rekomanduar që të krijohen departamente të veçanta si në prokurori, por edhe në gjyqësi për trajtimin e lëndëve të vrasjes. Problematik tjetër uh, si gjetje këtë raport është um, që ne kemi vrejtur të të gjatë punës në gjykoatë, pas kujdesi i duhur ndaj provave në një procedurë penale, do të thotë kryesisht në rastet vrasjeve. Donse lëndët e natyrës së vrasjeve kanë prioritet, IKD-ja ka gjetur se efikasiteti nuk është as në nivelin minimal të kërkuar për shkak të shkeljeve të afateve ligjore. IKD si qendrim parimor konsideron se mundësia e formimit të një trupi për të veçan në PSRK për trajtimin e veprave penale të vrasjeve të rënda dhe vrasjeve është krimi i një divizioni në kuadrë të Departamentit të krimit të Organizuar. Prokurori i prokurorisë Themelori në Prishtin, Armend Hamiti, ka vlerësuar të nevojshëm krijimin e divizionit që do merej vetë me rastet e vrasjeve. Kem pos, unë personalisht rastet e vrasjes në disa për tyne që i kom përfacu, shumë shtire kom pos me gjithë në rëthonë rënduse, kur është e shë vrasin se nuk kanë një lojt pëndese, as ma të për veprën që e ka kry. Instituti i Kosovës për drejtësi, për raportin hullumtues me temën trajtimi i vrasjeve në Kosovë, politika e ndjekjes dhe gjykimit në rastet e vrasjeve, ka trajtuar 4 lojt të vrasjeve dhe ato janë vrasja, vrasje e rënd, vrasja nga pakujdesia, vrasja nga tronditje të...